Prej mëngjesit të sotëm, zonat në veri dhe juglindje të vendit janë përfshirë nga reshjet e dëborës. Arësho ka njoftuar se reshjet nuk kanë sill probleme në qarkullim, edhe të gjitha akset kombëtare rrugore janë të kalueshme me zinxhir. Autoriteti rrugor shqiptar ka dhënë informacione zyrtare mbi situatën në disa akse rrugore, pasi në disa zona kanë nisur reshjet e dëborës. ARSH u bën thirrje drejtuesve të mjeteve të tregohen të kujdesshëm dhe të redutojnë shpejtësinë, si dhe të vendosin goma dimërore dhe zinxhir. Situata: rajoni Verior, reshjet e borës kanë filluar të leta në Tropoj, Dibër dhe Fush Arës, Kukës, por pas sjell probleme për qarkullimin. Kompania e mirëmbajtjes ka bërë trajtimin me krip dhe është në teren me mjetet e punës, nuk ka probleme në qarkullim. Rajoni Qendror ka pasur reshje dëbore në Stërblev. Është bërë pastrimi rrugës dhe trajtimi me krip, nuk ka probleme me qarkullimin rrugor. Rajoni Jugor kanë filluar reshjet e dëborës me intensitet të ulët në segmentet e mposhtëm: Qafthan Korç Kapshtic, Qafa e Qarit Korç Ersek, Boboshtic Dardh, Korç Voskopoj, Zëmblak Goric. Në të gjitha segmentet qarkullohet pa zinxhir. Kontrollorët janë në terren dhe në gatishmëri për çdo situatë me qëllim sigurimin dhe kalueshmërinë normale në të gjitha akset. Drejtuesit e mjeteve të tregohen të kujdesshëm të reduktojnë shpejtësinë, të ndjekin udhëzimet e policisë rrugore, të pajisen me goma dimërore dhe zinxhir, të respektojnë sinjalistikën horizontale dhe vertikale.